Kryeministri Edi Rama në një intervist për median gjermane, Der Spiegel, ka thënë se mujahedinët e strehuar në Mans të Durrësit nuk mund të përdorin Shqipërinë për të luftuar kundër regjimit të Iranit. Mekun e kemi për disa vitesh në vendin tonë. Ata janë të mirë pritur, por me kusht që të mos e përdorin Shqipërinë si platformë për operacionet e tyre politike. Mysafirët tanë iranianë kanë shkelur vazhdimisht të marrveshje. Kreu i qeverisë ka thënë se Shqipëria nuk ka synim të jetë në luftë me regjimin iranian, por nuk pranon askënd që të abuzojë me mikpritjen. Duke e cilësuar si jetë shpëtuese marrveshjen e pranimit, Rama ka thënë se mujahedinët, nëse duan luftë, duhet të largohen nga Shqipëria. E kuptoj minatin kundër regjimit në vendin e tyre, por vendi ynë të përdoret si llogore në një luftë që nuk është e jona, nuk funksionon. Sigurisht ata kanë çdo të drejtë të luftojnë për lirinë e tyre, por për ta bërë këtë, duhet të largohen nga Shqipëria. Pak ditë më parë, policia e shtetit me vendim të gjykatës së posaçme ushtroi kontrolle në kampin e Mek në Manz, çka nxiti reagimin e ashpër të mujahedinëve që qëndrojnë aty. Siç saktësoi policia, kundërshtimi nisi kur u zbuluan servera dhe pajisje të tjera që dyshohet se përdoreshin nga mujahedinët për veprimtari të ndaluara sipas marrëveshjes së pranimit në Shqipëri.